U ovom videu možete vežbati nazive brojeva do 20. Kada na ekranu vidite cifru, pokušajte da izgovorite broj na albanskom jeziku pre nego čujete tačan odgovor. Gjashtëmbëdhjetë, dymbëdhjetë, njëzet, pesëmbëdhjetë, njëmbëdhjetë, katërmbëdhjetë, A sada pogodite tačno napisan broj. nëntëmbëdhjetë, shtatëmbëdhjetë, tetëmbëdhjetë, Kada želimo da pitamo koliko neko ima godina, kažemo sa vjeç je, ili sa vjeç jeni. Jam 17 vjeç.